E sotme të zhvilluar në kryesinë e kuvendit, mbledhja e pare e komisionit hetimor, njërit prej dy, e saktësisht ati të shëndecis, si dhe zhvillimet në kampin opozitar, do t'i diskutoj në vijim me kolegun Ardit Hoxha. Ardit, mirëserdhe. Përshëndetje. Një mbledhje e parë që në fakt si që ndoqim në material do duhet ishte ndoshta vetëm konstituimi i thjesht gjithë komisionit, planit të punës, personazhet që do thirren dhe do dëshmojnë para këtij komisioni, por pati përplasje mes kryetares së komisionit dhe nën kryetarit të komisionit. Po në fakt në traditën parlamentare të edhe të komisioneve hetimore mbledhja e parë zakonisht zgjat pak minuta dhe shërben vetëm për të konstituuar dhe për të miratuar, po themi, planin paraprak hetimor të komisionit apo atë që po themi do jetë fokusi i punës së komisionit për gjatë 4 apo 5 muajve të funksionimit të tij. Por kjo mbledhje e parë këtij komisioni të drejtuar nga zonja Vokshi i tej kaloi, po themi, këto pritshmëri dhe e theu këto traditë parlamentare, pasi përveç shkos zgjatjes që ushtri përpothuaj gati 2 orë, pati dhe debate dhe deri diku edhe tensionet larta dhe akuzat të ndërsjella nga dyja palët. Nga njëra anë ishte zonja Zhupa që lëshoi një akuzë deri diku të fort në drejtim të zotit Ndreca, ku i kërkoi atij që të deklaronte konfliktin e interesit për shkak se sipas zonjës Zhupa në aktivitetin e tij privat si avokat deputetin Ndreca përpara se të merrte mandatin e deputetit ka qenë avokat mbrojtës dhe ka përfaqësuar në gjykatë njërin nga personat e hetuar apo të akuzuar për po themi aferën e koncesionit të sterilizimit. Për cilin personazh bëhet fjalë? Nuk preferuan ta bëjnë publik emrin e personazhit. Në disa momente zoti Ndreca dha indicie për po themi për personazhin që ai e kishte përfaqësuar dhe kishte mbrojtur në gjykat, po për çështje etike, duke qenë se personi në fjalë, po themi, nuk ishte i pranishëm apo dhe për momentin nuk ishte subjekt i komisionit, nuk u përmend emri i tij. Pastaj edhe kundërpërgjigja edhe nga zoti Ndreca krahasi zonjës Zhupa nuk ishte, po themi, nuk i la gjë mangut, nëse mund ta them kështu, ku në disa momente i kujtoi ekspertizën që ai ka në fushën ligjore dhe përgatitjen që ai vet ka, po themi, sa i takon gjithë njohës procedurave ligjore dhe po themi gjithë aspektin juridik të kësaj çështje. Pasta edhe u përfshi në disa momente dhe deputet tjerë duke nisur që nga Sajmir Koreshi apo Petro Koçi dhe Kliviz Gjogji nga krau tjetër. Nëse mund të përshkruaj me shkurt këto 2 orë të kësaj mbledhje të parë të komisionit, ishin 2 orë që deri diku e reflektuan atë tensionin që ndihej në ajër, edhe pse siç e kishim përmendur edhe në materialin e përgatitur, në seancën plenare, por edhe më herët në konferencën e kryetarëve, u arrit që të shuhej ai, po themi, konflikt dhe apërplasje madhe edhe kaosi. Ajo zgjat shumë pa, fakt. Të paktën këtë përshtypje mua më krijoi që ajo paqe dhe ai akord i arritur mes dyja palëve, opozitës dhe majorancës në kuvend, duket jetë i brisht. Pra, mjafton një mbledhje komisioni, mjafton një tension apo disa akuza të hedhura në një mbledhje dhe ne mund jemi shumë afër rikthimit të kaosit apo ndoshta edhe braktisjes së komisionit që sigurisht mund të jenë sjellje dhe po themi deklarata spontane, por gjithsesi ishte një sinjal dhe shkëndije e parë. Shpresojmë që kjo mos ndodh, braktisja, duke qenë se në fakt vetëm një javë kanë që kanë gjetur gjuhën e përbashkët. Cili është plani i veprimit? Si pritet të zhvillohet ky komision dhe në fund ajo që është më e rëndësishme? Çfarë produkti pritet të nxjerr dhe ndoshta në funksion të drejtësisë. Por duhet theksuar fakti se paralelisht drejtësia është duke vepruar për këto dy koncesione në shëndetësi, si të sterilizimit ashtu edhe të check-upit. Jo vetëm është duke vepruar, por njëra nga këto dy, po themi, fusha të hetimit të këtij komisioni parlamentar, tashmë drejtësia ka ndërmarr hapa të avancuar dhe ka dërguar dosjen për gjykim në gjykat. Kështu që në këtë aspekt ngrihet një pikpyetje e madhe për atë se çfarë do të prodhoi ky komision parlamentar, sigurisht përtej retorikës parlamentare dhe diskursit politik që do e prodhoi me shumicë, ashtu sikurse e pam edhe neve sot që deklarata dhe kundërdeklarata, akuza dhe kundërakuza nga dyja palët do të ketë vazhdimisht, por kur vjen fjala tek
produkti konkret i komisionit mbetet për të parë se cili do t'jetë ai, dhe më pas se çfarë vlere do të ketë nëse do i dërgohet institucioneve të drejtësisë. Pra, nëse do të marrim si shembull komisionin hetimor për inceneratorët që po themi është ndër komisionet e vetme të kësaj legislature, dhe deri diku një komision që pati një rezultat dhe një impakt si konkretisht me dosjen që u depozitua në gjykat, në SPAK, por edhe në po themi diskursin politik, ku pam për herë të parë mbas shumë vitesh kryeministrin Rama dhe të tjera figura të rëndësishme të mazhorancës socialiste që deri diku dhan llogari dhe dolën përballë një komisioni hetimor. Kështu që ky komision, por edhe komisioni tjetër që do drejtohet nga zoti Saljani, matjen do e ken duke u krahasuar me këtë komision që drejtoi zonja Tabaku. Pra, nëse nga komisioni që drejton sot zonja Vokshin nuk do arrijet që të paktën të hartohet një raport dhe një dosje që të shkojë në të ketë prova shtesë apo indicie shtesë në gjykat, mund të cilësohet i dëruar. Sigurisht mund të shkojë edhe për te, unë nuk dua ta parajgjykoj punën që do të bëj komisioni dhe ekspertët që do të thirren pranë ti. Do të jetë shumë në varësi edhe të disponibilitetit që do të ketë majoranca, pasi nëse do ndalim të shohim pak edhe listën e personave që do duhet të thirren. Do duhet të pyesja në fakt për këtë. Kryeministri Rama pritet që të jetë në një tjetër komision hetimor i thirrur, pasi parashikohet në listë së bashku me dysh ministra shëndetësie, njëri i cili akuzohet dhe është duke vepruar në fakt drejtësia, kanë fjalën për Ilir Beqajin dhe ish ministrja shëndetësisë, po ashtu Manastriliu, aktualisht ministre e arsimit dhe sportit, është në listën e personave të thirrur. Nuk janë të vetëm, është një listë gjatë, duhet të thënë. Janë shumë, janë gati 20 vetë. Kur pritet të nisë gjithë thirrja dëshmitarve dhe dëshmia tyre përpara komisionit, dhe në bazë të ndryshimeve në ligjin për komisionet hetimore, një pjesë e dëshmive mund të jenë me dyert të mbyllura. Shiko, për ta nisur nga fundi pyetjes, në bazë të ligjit për komisionet hetimore, ligjin e ri, të cilin opozita ka ankimuar në fakt në gjykatën kushtetuese, edhe seanca e sotme nuk do duhet të ishte zhvilluar me praninë e kamerave të televizioneve. Pra, mund të merrni pjesë fizikisht vetëm gazetaret, por jo kamerat, por u arrit një akord para prak nga të dyja palët që mundsoi praninë fizike të kamerave dhe të gazetarëve në mbledhjen e komisionit. Kështu që besoj që e njëjta praktikë do të ndiqet edhe me mbledhjet e mbashme të këtij komisioni, por edhe të komisionit tjetër. Dilema e madhe është që nëse ne do të kemi sërish kamera dhe gazetar të pranishëm në seancë dhe transmetim të drejtë për drejtë të seancës në momentin kur do të shkojë kryeministri Rama, pasi ta themi hapur qëllimi kryesor politik që mund të ketë opozita me ngritjen e këtyre dy komisioneve, sigurisht është nxjerrja apo thirrja në komision e kryeministrit Rama, pasi ai është maksimumi politik që mund të marrin një forcë politike apo një formacion politik kur sjell ose i kërkon llogari kreu të majorancës, kryeministrit në këtë rast kryeministrit Rama. Por nuk do të lije jashtë vëmendjes këtu edhe personazhe të tjerë, cilët ti Eksela i përmendë, siç janë ish ministri Beqaj, një nga po themi figurat më të sulmuara përgjatë këtyre vjet. Me interes do jetë nëse do dëshmoj apo jo, duke qenë se Beqaj është personazh i përfshirë dhe raporton thuajse çdo javë nën hetim dhe është duke raportuar çdo javë tek SPAK, mund të mos merret dhe mund të ketë të drejtën që të mos dëshmoj përpara komisionit. Në ligjin për komisionet hetimore përfshihet kjo pikë. Absolutisht, por nga e njëjta pikë mund të preket edhe ish zëvendës ministri Riepaj. Klodian Riepaj, e drejtë. Apo edhe figurat tjera të cilat në një farë mënyrë pra mund të kemi shmangjen e një pjese. Janë duke dhënë llogari, nëse mund ta themi kështu thjesht, janë duke dhënë llogari për të njëjtën çështje në një institucion të drejtësisë. Kështu që mund të ndodhë kjo që thua ti që të shmangen, mos të dalin para komisionit parlamentar duke thjesht paraqiten por nuk japin dëshminë e tyre për shkak se janë subjekt. Duke pretenduar që ato që i kanë thënë përballë prokurorëve të SPAK-ut nuk mundet dot t'i deklarojnë publikisht apo edhe jo publikisht në një mbledhje komisionit hetimor për shkak të ruajtjes së sekretit hetimor apo edhe të konfidencialitetit që mund të jetë kërkuar nga prokurorët e SPAK-ut në momentin kur këta personazhe apo këta
persona kanë dhënë dëshmitë e tyre në prokurori. E drejt, komisioni tjetër hetimor për tim si drejtuar nga Sealjani kur do të nis punën? Në bazë rregullore së kuvendit duhet që brenda 3 ditëve nga momenti kur e miraton seanca plenare, komisioni do duhet thirret, kështu që dita e parë e këtij afati treditor, po themi, u konsumua sot dhe komisioni nuk u mbrojt, kështu që mbetet për të parë gjatë 2 ditëve në vijim, momentin kur kryetari i këtij komisioni, zoti Sealjani, të vendos në akord sigurisht me pjesën tjetër socialiste për mbledhjen e komisionit dhe të bëhet ky konstituim, po themi, miratimi i planit paraprak edhe po gjithë, le themi ajo çelja e punës pasi duhet të jemi të qartë që në 1 apo 2 apo 3 mbledhje në 3 mbledhje para të komisioneve nuk është se zhvillohet një punë konkrete hetimore e komisionit. Sigurisht shtrohen linjat edhe po themi përgatitet gjithë terreni i punës si do të funksionojë komisioni dhe ato mbledhjet kryesore ku sigurisht i rëndëshmitarët apo dhe përcaktohet metodologjia e punës janë mbas mbledhjes së dytë apo dhe edhe më pas ku pritet që të ketë aktivitet të lartë politik, po themi, në parlament, nëse gjatë këtyre 4 apo 5 muajve të fund 2023 dhe fillim 2024 ne umësuam me atë jo normalitetin politik ku kaosi ishte kryefjala e politikës shqiptare, sigurisht në këto 3 apo 4 muaj në vijim deri në përmbytjet të këtij sesioni, si gjithmonë sipas gjasave, fokusi do të jetë tek diskutimi dhe përballja parlamentare me argumenta këtë. Nëse gjatë tetorit dhe deri në mars përballja ishte me flagadan dhe me karrige, këtë herë do të kemi ndoshta përballje me argumenta dhe me akuza dhe kundrakuza nga të dyja palët. Mirë, të shpresojmë fakt që ndodh kjo. Përpara sa të falenderoj, do doja të pyesja edhe për diçka të fundit. E kam fjalën për zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Gjatë këtyre javëve kemi parë ture të Lulzim Bashës dhe të Gazmend Bardhit dhe pjesës tjetër të antarëve të rithemelimit Partinë Demokratike. Cili është qëllimi i të dyja tureve? Që zhvillojnë struktura me secilën palë që i bashkohet dhe është më pranë mendimeve dhe opinioneve idealeve të tyre. Për të qenë fair, unë do përgjigjem për të dyja pjesë të Partisë Demokratike, duke qenë se në Euronews unë mbuloj Partinë Demokratike, po prej gati 3 vitesh tashmë kam të bëj me 2 apo me 3 Parti Demokratike, të cilat vetë identifikohen si poseduese të domenit dhe siglës së Partisë Demokratike, të njëjtën gjë në fakt që ti e përmendë për pjesën e rithemelimit që ka nisur këto turet në kuadër të riorganizimit edhe lidhjes me bazën të dëgjuarit dhe të marrit të opinioneve me bazën e degë të ndryshme, është duke bërë në fakt nga ana tjetër edhe zoti Basha, i cili me anë të kuvendeve të degëve ku po rizgjidhen kryetarët e secilës degë të Partisë Demokratike Zyrtare, ka qenë në terren për gjatë tyre 2 apo 3 javëve të fundit dhe ka qenë një koincidencë mjaft e bukur ditën e djeshme në fakt që ne kemi trajtuar edhe këtu në Euronews që gjatë një dite si zoti Basha me Partinë Demokratike Zyrtare po ashtu edhe zoti Bardhi, Flamurnoka apo edhe tjerë figura tjera të rithemelimit kanë qenë në qytetin e Peshkopis. Pra, në të njëjtën ditë, dy formacionet të ndryshme, dy pjesë të Partisë Demokratike, thirrën mbështetësit e tyre, pra dy grupet ndryshme demokratës, brenda së njëjtës ditë, në të njëjtën qytet dhe duke marrë parasysh... Orari ishte ndryshëm? Orari ishte ndryshëm, me një, po themi, ndryshim shumë të vogël, rreth 1 orë 30 minuta. Ndoshta do duhet të shihnim nëse do ishte gjithmonë i njëjtë orari pjesëmarrjen më të lartë. Pjesëmarrjen sigurisht, po edhe faktin që po ta shohim, Peshkopia nuk është se është ndonjë qytet shumë i madh, edhe pse... Duke me parësysh dhe zhvendosjen drejt qyteteve dhe urbane. Dhe zhvendosjen drejt qyteteve, pra kush janë këto demokratë që shkojnë, po themi, tek rithemelimi dhe demokratë tek zoti Basha. Do të ishte mjaft interesante. Nëse do të shkonit të dyja? Nëse do të kishte raste, për shembull, të atyre demokratëve që zgjedhin të dëgjojnë të dyja zërat, po themi, brenda partisë, sigurisht kjo në gjykimin tim është krejt normale që një demokrat zgjedh të dëgjojë të dyja palët, edhe pse diskursi edhe retorika që përdorin të dyja palët kundra njëra tjetrës është sikur të ishin, po themi, dy ekstreme të dy, njëri ekstremi i majtë dhe tjetri ekstremi i djathtë, pa dashur të vë se cila është i majtë dhe i djathtë në këtë rast, por fakti është që të dyja janë pjesë e një partie, si zoti Basha,
si zoti Bardi, si zoti Noka, jo më larg se para pak vitesh kanë qenë brenda një formacioni politik dhe kanë qenë nën një llogore. Kështu që nuk do vishte, nuk do më habiste. Që të ndodhë edhe kjo gjëja, paste për të përgjigjur konkretisht pyetjes që ngritën në fillim. Qëllimi është sigurisht përgatitja për zgjedhjet e 2025-s. Ta vaj premtimi zoti Basha për nxjerrjen e listës deri në 31 mars të deputetëve për vitin e ardhshëm. Nuk ka shumë kohë, janë data 25 mars sot, janë 6 apo 7 ditë në dispozicion. Gjithmonë nëse do i qëndroj, po themi asaj që ka deklaruar, pasi mund të përdoren justifikime të ndryshme siç ndodh që nuk arrit që të kishte një produkt konkret reforma zgjedhore dhe për këtë arsye mund të shtyhen edhe afatet për nxjerrjen e kandidatëve, por qëllimin e kanë të përbashkët, si zoti Basha ashtu edhe pjesa e rithemelimit që të përgatisin bazën e mbështetësve të tyre për fushatën e cila në atë që un po shoh në terren, jo vetëm nga pjesa e opozitës, por në fakt edhe nga pjesa e majorancës, ka nisur shumë shpejt. Dhe ndoshta vjeshta e këtij viti, shtatori dhe tetori, do të jenë me, po themi, motorët e ndezur në maksimum për një fushat të 2025-s që do ndjekim se çfarë rezultati do të prodhoj dhe do të kemi një rikonfirmim për herë të katërt të zotit Rama, apo ndoshta një rotacion që e shpreson opozita. Ardit, falenderoj shumë për gjitha informacionet.